Publiku korçar ka mirëpritur këtë të diel koncertin recital të pianistit të njohur Kostaq Vrame. Ai është shoqëruar në këtë koncert nga orkestra e Harsheve, sopranoja Julieta Sheremeni, Marianthi Vrame në piano dhe Kosti Katanto në violinçel. Së bashku kanë sjell për publikun një repertor të pasur me muzikë të zgjedhur. Salla e teatrit Anton Sakoçajupi të Korçës ka qenë mbushur plot me dashamirës të muzikës klasike dhe kjo për dirigentin Kosti Katanto tregon etjen e publikut për muzikën e kultivuar. Ky publik ka nevojë për një ushqim. Është një ushqim shpirtëror i muzikës kultivuar, që jeton në shekull, në sallë pa mjaft të rinj, dhe kjo është një gjë pozitive, por duhet një punë akoma më të madhe që të edukojë një brez të ri me këtë lloj muzike. Në repertorin e djeshëm kishte larmi ose kolor që i themi ne, që nga stili barok deri tek një tango modern argentinas. Publiku për shpresoj kënaq, ishte një eveniment për pianistin Kostaq Vrame, ati kushtoj gjithçka. Vërtet ishte një koncert me dinjitet, ishte nga pianistët më të mirë shqiptar. Do falenderoja shumë studentët që na erdhën nga Tirana dhe u tregojnë të gatshëm për të ndihmuar orkestrën e Harsheve dhe me shumë dinjitet u plotësuan bashkë me ne, padyshim me kolegë dhe me gjithë mi. Jo vetëm që dhurat, po shpresoj që kjo të bëhet traditë. Sepse ka kuadrë shkolla që kanë dhënë shumë për të qytetë. Dhe në fundit meritojnë premje të tilla. Qoftë me një tortë, qoftë me një puçet me lule. Njerëzit duan një pasuri shpirtërore tani, mase monetaria është, po edhe kjo shpirtërorja ka të bëjë me cilën ka mjaft mangësi dhe mund të meritojë. Të pranishëm në sallë ishin edhe shumë miqë të afërm të pianistit Kostaq Vrame, i cili në gjithë karrierën e tij mbi 40 vjeçare numëron më shumë se 300 koncerte. Ky koncert recital i mbajtur mbrëmjen e së dielës, përkoi me 65 vjetorin e lindjes së tij dhe erdhi si një dhuratë për publikun që e ka ndjekur e duar trokitur për vite me radhë.